Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre. Jam e lumtë se e ka pas dëshirën e vet, edhe unë me dëshirë ti jam e lumtë. Ai shkojke për ditë e bëjke ushtrime në Gërgoc. Një ditë kur erdh po më thotë baba i vet, shko bje se djali ka përgatitet me shku në luftë. Thashë jo unë nuk e lo. Shkova vrap, shka e ka bërë, tha shka po më sheh. Tha shku po të me lonë jetimat e vëllë, se më ka pa dek djali 31 vjeç, 5 vjet para. Tha unë për qëta jetima, për qëtë Kosovë, për qëtë tokë, tha sa ti s'ka kurgjo të mirë. Ma më sheli gojën. Tha unë këshe po vjeti me mu, tha sepse po më thu, tha shpësha zotër, mos ta kisha gruën me dy thmi, po sot, tha qa ke dorën, që ajo konë fjala e mrame e tij. Një javë përpara, tha moj nonë, jom ke e shoh Sllobodanin n'ondërr për natë, tha pi vraj, E pi nej për tokë, tha ai po çohet. Tha tutna hupim, thash jo ma në emër të Zotit s'hupim, thash se jemi për tokë tonën. Jom konë Shqipëri, si e qitën. E kem pa marrë radje me bataria. Veç në Kosovë e lejsha. Atë ditë, pi marr vesh, burri jem, masi mi shkuj ditë mirë se ka bo veç ushqim, pi marr kerat. Po thot, u vranë 7 vetë n'Pozhar, edhe në Lejthisht Gllogjanit 3 vetë. Rexhep Çaka, ata kanë shkru gabim, ai Tafa, thirrke. Jom nalë me kërko me folë, jo. Po shkoj pi preki, thash që mara se përmendën djalin, tha një mara mi përmend duhet. Edhe ra për veti. Nuk vanoj erdh dhondrë e kom pas qikën ma poshtë. I folën dy fjalë e u çunë e shkunë. Ajo ku ka dhi qika i shkon ra pa vetëdije. I thash kësaj nonë t'fmijve, thash rumi fmijnë se po m'dalin e m'hupin, se jom ka shkoj te Flurja. Shkova vrap kur shkoj, apo do Kosovar, apo do të Shqipnisë, tonë ishin mbledh aty. Jom hi mrenda, s'kom folë me kërkon që e kom gjitë për krahi, thash, më ka këqyrë. Thash, shka kia je tranua, thash, ti e di si kush o në Kosovë i vramo. Thash, nuk o sa hi, vetë me veti bosha do të. U çue ujë, më tha vjera dhe tha biu të vëtë pse va, tha si erdhe në e qove, dola, thash, jom ka shkoj se kom gruën me fëmijë atje. Tri ditë nuk e kanë përmend, si o dek krejt të ardhë herë dikush e dikush më marrë mosa. Atëherë ardhë, vllavit tim Kadrijes, ja kemi i zonin së luftë e luftë e kem mikesh, qika jeme ka të mishtë burrit. Edhe burri motrës si e mo një pityri në ardhë bashkë në hujë që aty, qysh je thash mirë, thash qysh për të dokët, thash ajo fjalë si njevën të një, atë ndradje, thash qysh ka mu më dokë, thash ajo fjalë e randë boll, thash po bërë vakijes të bërë gjithë shka ka. Po thot ai, Miki, tha vallahi, po më Tha veç Zoti të forcoft, thash, faleminderit, çka me bo, ishalla nuk u hup gjaki nuk, kurkuj, ne veç përparojmë pak. 26 vjet hale s'i kva bo, ajo vrame 26 maj, Me 18 qershor i bëjke 26 vjet. Kem vujt tëra herët për ati katili. zotë, më konë edhe, më konë i meshë, më konë hajgarëgji, më ke hajgare me mua. E kom dhe ke lonën e madhe, se unë nuk jem konë e madhe. Shumë a konë, shumë, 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 shumë. Si e dati. Thonë, gjithë plakat vleshte, gjithmonë, kërko nuk do mi vete, veç evladin. Pej për hirë t'tij, si ka pas dëshirë, duhet me konë krenare. Se nona krenare me të shku evladi. Po jam se, ai me dëshirë, plot me dëshirë o shkue. Atje kom bo gajret. Kur i kthye jo marrë da borë se e kom pas shpinë ma nert, vëlla që aty s'kom mujtë me bo gajret hiq. E nona këtij djalit, se kjo konë smutë, se më sa për të thëshin konë plumat e të helmum. Ty dik, kur s'më ka thonë e kom të smutë fort, se vike keq prej meje. A është ka respektohet gjaki qëtyne djemve? Ishalla, ishalla po, ishalla. E Rexhepin e ri tashti, a, a thirr njësoj, a don qysh e ki këtë Rexhepin? E dua, ma, krejt ato e kom harru shka e du këto. A i gan ky ati? I gan, se është tyrgat, që shtu, po. E kështu në karakter? Po. Dhe dhe pi dhe dhe të është i fort e gjithë shka është, po. Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre.